Në ditën e 14 të grevës së urisë, gjendja shëndetësore e minatorëve të Bulqizës është rënduar. Tre prej grevistëve kanë shfaqur probleme të rënda shëndetësore, ndërkohë që në Nën Tokë ka zbritur grupi i mjekëve të urgjencës, i cili mësohet se po trajton me serum të sëmurët. Shpresat e minatorëve për të marrë një reagim pozitiv nga drejtuesit e kompanisë minerare ACR kanë marrë një goditje për shkak se kompromisi nuk po arrihet. Dialogu i shumëpritur nga 13 minatorë të ngujuar në nivelin e 14 të minjerës ishte shumë pranë realizimit pak ditë më parë, por administratori i ACR dhe përfaqësuesit e sindikatës nuk kanë dakord me kërkesën e menaxherit të përgjithshëm të kompanisë për të përjashtuar nga bisedimet kreun e konfederatës. Ditën e shtunë, greva e minatorëve vijoi me akuzat të ndërsjellta mes palëve. Kreu i Konfederatës së Sindikatave Kol Nikolla ka pretenduar se segmentet caktuara të politikës po ushtrojnë shantazh dhe presione të pandërprerë mbi ta. Ndërsa nga ana tjetër Ministria e Ekonomisë dhe Energjetikës u ka bërë thirrje kompanisë ACR dhe minatorëve që të rinisin urgjentisht dialogun për gjetjen e një marrëveshje. Nikolla ka bërë me dije se minatorët do t'i drejtohen shumë shpejt presidentit të Republikës me anë të një peticioni ku kërkojnë t'i hiqet licenca ACR-s. Nga ana tjetër Ministria e Ekonomisë, Tregtisë dhe Energjetikës ka shprehur bindjen se ekzistojnë të gjitha mundësitë për të arritur në nënshkrimin e një marrëveshje sipas legjislacionit në fuqi dhe ligjit për koncensionet e huaja. Protesta e minatorëve për plotësimin e kërkesave të tyre ka nisur që në datën 4 korrik. Fillimisht minatorët kërkuan rritje të pagave në masën 20%, kërkesë kjo që më vonë ndryshoi me 40%. Ata kërkojnë heqjen e taksës së dyfisht, përmirësim të kushteve në punë, uljen e moshës së daljes në pension dhe largimin e subjekteve të paliçensuara. Së fundi, kërkesave të tyre u është shtuar dhe ajo për heqjen e licencës kompanisë ACR.